Nga sot 1 dhjetor pensionistët do të mund të tërheqin bonusin e fundvitit. 541.000 pensionistë që marrin deri në 20.000 lekë në muaj do të përfitojnë 15.000 lekë të rinj shpërblim, ndërsa 221.000 që marrin mbi 20.000 lekë në muaj pension do të marrin 10.000 lekë të rinj në shpërblim. Përfituesit e bonusit që nuk mund të tërheqin atë gjatë muajit dhjetor do të kenë mundësi ta përfitojnë deri në 30 qershor 2026, ndërsa pas kësaj date mundësia për ta përfituar shpërblimin skadon. Në total nga shpërblimi do përfitojnë 762.740 persona, nga të cilët 640.325 janë pensionistë në pension pleqërie dhe 2.322 në pension social, 65.232 persone pension invaliditeti, 40.087 persone pension familjar, 6.774 persona në një trajtim të veçantë financiar si minator të nëntokës, punonjës të ish ndërmarrjeve ushtarake dhe ushtarak në pension të parakohshëm. Bonusin për 10.000 lekë do ta përfitojnë 221.781 persona konkretisht, pensionistë me të ardhurat mbi 20.000 lekë, ata që marrin trajtime të veçanta financiare, pensione të parakohshme dhe pensione suplementare me vlerë mbi 20.000 lekë në muaj, ndërsa bonusin për 5.000 lekë do ta përfitojnë pensionistët me të ardhurat deri në 20.000 lekë, personat me pension invaliditeti, pensione familjare, trajtime të veçanta financiare, pensionet e parakohshme për vjetërsi shërbimi dhe ato që kategorizohen si profesione të vështira dhe marrin deri në 20.000 lekë në muaj, ndërkohë që në dhjetor pritet që qeveria të miratojë një tjetër akt normativ për ndryshimin e buxhetit që të vendosën se do marrin shpërblim në fund vit dhe familjet me ndihmë ekonomike dhe personat me aftësi të kufizuar që pagesën mujore marrin nga shërbimi social.